Shiko të nderuar sa i fort. 104 vjetë së kala këdu. Tani nuk shumë jam. 7 vjetë ja kom nis. Pas një masë 4-5 spermazola, po. Qëre unë jam konë ushtar, Hitlerit jam konë e set, as i smut kurrë jam konë. Në ushtri kom mësu gërmat keq, kanë shku, kanë fletu, në shumë shku, një plak në mësojke. Atëherë mule mësitje, mule ato e, mule ato e. Ja, Ramazanin se kom prish kurrë. الله أكبر الله أكبر. Sulejman Breznicë, pa 27 të me shkrun, a lindjen ma vëni kanë shkrue, ka pas që mjerë u vetë se ushtar, me ja u vetë më s'më më ushtar, me pa u pjek pak, edhe qikat, edhe djemt, ma vëni, ma gjëria, ata, ma gjëria ata kanë, ma vëni kanë shkrue, po pak me shku, se nuk e kanë dhonë, ma të pjek pak, ma të pjek për, po, ani nuk shumë jam. 7 vjetë ja kom nis, pas një masë 4-5 spermazola, po. To, s'kom problem, hiç. Ja, s'kom problem. Me hongër? Me hongër, shka të gjojnë? Shka të krejt, natyrë, shka të gjojnë? Ha, sa krejt familja. Ja, kur gjë, kur konsum dhe me. Unë e kom një në Ramazana, qëre në 7 vjetë ja kom nis, një vjeshtë a konë. Në 7 vjetë, tani gjithë e kom një nu, në ushtri e kom, edhe në ushtri e kom palë Ramazanin, edhe kom një nu edhe në Rusi, edhe në ushtri. E kemi pas një Sali a konë, i kënu shumë, jo në vapet atje, Sali e ka pas emnin, e kemi zotit, jemi i për të shpijat, shpijat pat kullëmit, me qa gjaki, një o gjatë a gjaki, Ramazanin këtë i kemi palë vakta. I kemi palë. Pas ja, i kom, unë me ushtar jam konë, kur jam konë ushtar fola. A këto, po, më së më pas, më së pas thirrë kosha, më pas dallashit puna, edhe që së thit, unë para më, pas të fërë, kom, kisha një nuk. Ja, Ramazanin se kom prish kurrë. Ramazanin se kom prish kurrë, hiç. Allah i bërë të që me thonë luftë, luftën e dytë, jam konë ushtar une, qëre une jam konë ushtar Hitlerit. Hitlerit jam konë e set, 43-ën, taj 57-ëve, a masane 45-ën jam konë ushtar i Titës të me këna qunë që atje me durë diell, pej këtuhit, ranë, pej frizajt, kom jemi shkuar, ti varë. Më falja kom nisë, në 7 vjetë baba më ka marrë mu atje në Mirash, 5 km, 6 km larg, kemi shkuar, jam baran, jam gjumon, pa e parë që kemi lënë gjithë, bashkë, me ta. Aty dhe 2004 në 2005, 2005. Po, jam koni fort. Ja, ku kum desh më nalë, s'ka bujt më më kërkosh, asë që të më lumë. Jo, vallahi, bërë dorën ty, më gjufë që atje. Ja, këtu në gjami s'ka pas, që ma the dorën kush ashtë, në gavra këtu 5 top katone i kom pas, pa dur, krebi i kom dalë pa dur. Kemi pas gavra, Babushi, Bablaki, Turqina, Përlezi, Mirashi, Tërnilla, për mu ngrenë, kanap i kom ngret, në zhag i kom qu. I kom pas 127 kila i kom pas, atëhere po. Ki kush do të më, po la, hajde pa dur, do të ma gjetë, ma ka ditë mu. A bo në hazër, po maju, ka bëm, s'ka pas, a zotin, na kemi punu shumë, unë dhe borë, dimën, dash në bjeshin, dash borë, pak që është flu në kun toka, unë dhe i kom, do me qitë me shëtit pak. Isha ti. Ai zot, të në të mirat i kemi pas. Unë s'kom pas qo me kur. Unë s'kom pas problem me kur jo. As i smut kur s'ëm koni. Në ushtri kom mësu gërmat keq, kanë shku, kanë fletu, në shumë shku. Një plak në mësojke, një mësu s'ka për të në mësojke. Unë i kom mësu gërmat atje, ma të një që dhe me këto edhe mirë pa ta pak ma pak se të gjashtova qera tonat, ma shumë janë pak. Atje, i kom mësuen tani kur jam marrë për shpi, në shpi kur jam marrë kom fillue, jam shku në shkollë babushe të, pe 5 deri në 9 ma shumë, te kom kry shkollën të vjeqare, tani kom konë në kursa, në kursa, jam konë në Graçanicë, jam konë në Shtime, jam konë në shkolla politike, dhe në jam konë në Biliqe, dhe dhe kom konë një dikon 6 muje, dikon 3, dikon 2, shkollën tregtie se kom të kryre, edhe kom diplomën për mulliqe, kom pas mullinin. Po, di, e kom mullinin, e kom pasë mullinin, 50 vjetë e kom majtë mullinin, diguar mullinin, edhe këtë e kom regjiru shkollën ekonomike, pa ta registrua, edhe e kryta diplomën e mora, për një vjetë dy klasë i kryta, edhe dy tjera i kryta, po të se mora diplomën e s'jom shku me marrë, kjo prishtë do dhe shit puna. Unë katër djem i kam, katër djem e dy vajza, katër djem i kam, katër dy djem i kam, krejt. Vllaznija ki pas? Po, mërë pesë, pesë mi konë, ja, unë i dyti. A në la bukë la Ai do të, ja, më, po dhe, më, ka pak, po dhe, të la më, dhe, me hongër asa krejt familja. Unë e ha shumë, s'kam kur pas sypja, s'kur gjë s'kam jetit. Tash në pleqni, po të ka dhe, gjërët herë, gjërët herë në renda ke. S'ko zënë me ka përcy pa jetë ma të me Atëherë e konë, atëherë më radhë e konë, në kuljo ma dhe. Jo, një konë, më radhë në gjinja. Nuk, Më të pasëm më dhe tash ti, oke, çfarë mirë, po, qëre që është puna. Tash ti, atëherë kanë vetën, për shembull, mu, une, mu, që shumë, që shumë martu une, nona jeme ka pas në katën vetë, në shoqe, ajo konë qetër fis, edhe e ka zgjedh një qikë, i ka thonë, a ma e për djalë, a i ka thonë, po të hepi, e ja ka gjetë, ka dhe ka dhe qështu, një qasia ka, kanë folë mirë, edhe ka, e ka zgjedh, ka dhe dhe ty vetë, shumë mirë e konë, tash po mirë, në kështu edhe ma mirë, edhe ma mirë tash ti është, po vallaj, s'ën pe majnë, pa kullu po shkon puna. Atëherë mule mësitje, mule ato, mule ato, kejt ty vetë, kanë vetën, pa djava, s'kanë gabu kur gjo. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu t'rujt, Që edhe juve. më thorë rrafsh 100 vjet, i ki bo 100, tash rrafsh 200. Ja, ja. Qa me bo? Hayya 'ala s-salah.